Brad Pitt haron Angelinën dhe nis romancën me princeshën e famshme. Shini çfarë ylli është. Në shtator të vitit 2016, Brad Pitt dhe Angelina Jolie tronditën fansat e tyre me lajmin se i kishin dhënë fund martesës së tyre. Me njëherë filluan aludimet se si Angelina ashtu dhe Brad kishin nisur histori të tjera dashurie, por ndonë se ata i përgjinjështruan këtë zëra, duket se për Brad nuk ka më vend për mohim. Aktori i njohur së fundmi përflitet se ka nisur një romancë të re me princeshën e Monakos, Charlot Kaziraki, besa e princeshës dhe aktores Grace Kelly. Burime pranë aktorit bëjnë me dije se dyshja ka rreth një muaj që është në një lidhje dhe janë njohur falë një miku të përbashkët. Gjithashtu, Brad dhe Charlotte janë parë në një event në Los Angeles ku thuhet se nuk janë ndarë për asnjë moment nga njëri tjetri. Thank you.